Mirë, intervista e radhës do tjetë shumë e veçantë, do të kemi në fakt një kampion bote që përvajson Shqipërinë, sportin e mundjes. Na bërë në fakt të gjithve krenarë nga kampionati që mbajtë në Beograd të Serbisë. Është fjala për Zelim Kan Abakarov, mundës në peshën 57 kg. Mirë mëngjes, faleminderit që jeni në studio. Dobro jutro. Vam spasibo za priglašenje. Kemi gjithashtu me kënaqësi dhe Said Prizrenin, president të Federatës së Mundjes. Mirëmëngjes, zoti Prizreni, faleminderit që e gjetët kohën përpara se të kaloj tek kampioni për shkak edhe të përkthimit. Do doja nga këndvështrimi shqiptar, çfarë nën kupton ky sukses? Mirëmëngjes, sorry, kënaqësi. Ky sukses mendoj që nuk është vetëm suksesi Zelimit, as suksesi Saidit apo Federatës së Mundjes, po është një sukses i gjithë shqiptarëve, sepse ajo që ndodhi në Beograd është një histori e shkruar më së miri, për nga mënyra se si ndodhi, dhe fakti që flamuri shqiptar, himni shqiptar, këndohet mes Beogradit, është një kënaqësi që... është një kënaqësi që... unë akoma e përjetoj dhe e kam falenderuar dhe vazhdoj ta falenderoj Zelimin për atë kënaqësi të madhe që më ka dhënë, sepse unë vetë kam bërë sport, ne sportistat të ndryshe i jetojmë për atë moment. Po emocioni që Zelim Kani na dhuroi në Serbi është nga të rrallët dhe do ngeli gjatë në memorien time. Zelim Kan, je kampion bote, si ndihesh pas këtij suksesi dhe pyetja që bëjnë gjithë shqiptarët, sa shqiptar po ndiheni brenda jush? Çështu, na vse sto çështu, se bëra bancem, potom shto zhe jest grazhdanstvo, zhe vystupaj za eto stranu. Ndihem shqiptar në pothuajse 100%. Çështu, zhe, tëra e rodina. Pasi tashmë unë kam në shtetësinë shqiptare, kam peshur ngjyrat e këtij kombi dhe për mua është një si një shtet i dytë. Ne jemi shuar gjithmonë për mikpritje. E keni ndjerë diçka të tillë që prej ardhjes tuaj këtu? O që në ti plus të rritili i fëpër rrëz i fësikda këtë më prejgjajmë? Po, sigurisht. E kam ndjerë që herën e parë që kam arritur këtu dhe gjithmonë që rikthehemi në presin shumë grotë. Nërko, fitorja e fundit, sa e vështirë ishte, si ka qenë paka shumë përgatitja juaj? Složnë, më i prëshri složnë podgotovku, znali që e të uvažnë start dhe nas, e të kak čempionat mire, e të oqen adin iz samëh važnëh sërnuani dhe nas. Sigurisht që ishte vështirë, pasi ne e dinim që ky ishte një start i vështirë, do ishte një mundje vështirë, një kampionat i vështirë, si kampionati botëror, dhe një fillim shumë i rëndësishëm për ne. Подготовка бывает сложная, а там уже не очень сложно бороться. Pjesa më e vështirë është përgatitja për në kampionat, pasaj aty, kur vjen punat e këmundja, është gjithë gjë më e letë. Ndërko, Said, thamë që është një rast i pa precedent, unikal, ju vetë e keni ngritur goxha lartë emrin e Shqipërisë, vendit tretë në botë, vendit dytë në Europë, tashmë është dhe një formë suksesi për ju, fitorja e Zelinit, duke qënë se keni qënë edhe një nga personat që angazhuan maksimalisht për të bindur që të garonte për Shqipërinë. Ka qenë e vështirë tentativa juaj, si ka qenë i gjithë bashkëpunimi dhe deri tek mbritja të ky sukses? Që është vërteta ka qenë iniciativë personale, kur them personale, duke qenë se përfaqësoj komunitetin e mundjes me një mbështetje absolute të bordit të drejtues që ne jemi, dhe për këtë e falenderoj. Ka qenë një sistem për më shumë se rreth 2 viteve, ku djemt janë ftuar në Shqipëri, e kanë vizituar Shqipërinë, duke qenë se... Pra, desh të prisni 2 vjetë për përgjigje? A, jo, në fakt, ky proces ka nisur që 2 vjetë. Fakti që procesi mori pak më gjatë se që duhesh, për shkak të ndryshimeve të ligjeve që kishte në atë kohë Shqipëria,
dhe sinqerisht unë du të falenderoj ish presidentin Ilir Meta që konfirmoj pa hezitim dhënjën e shtetësisë djembe, falenderoj edhe presidentin e Komitetit Olimpik, zotin Fidel Ylli që e bëri procesin jashtëzakonisht shpejt, ku ne brenda ditës arritëm të marrim pasaportat dhe kartën e identitetit. Kështu që për pos përfundimit që ka qenë absolutisht i shpejt, absolutisht i lehtë, por rruga që djemt të vinë nuk ka qenë e lehtë. Mm-hmm. Po një gjë është e sigurisht, djemt nuk kanë hezituar dhe kanë pranuar që momentin e parë që ta profesoj këtë vend. Dhe sot ata na kanë bërë krenarë të gjithë, kështu që unë thjesht jam mirë njohës dhe mendoj që është një shpërblim moral i asaj sakrifice që Saidi dhe gjithë federata ka bërë. Dhe ne po e shujem këtë deri në pikën e fundit. Zelim, si ishte kontakti i parë nga Shqipëria? Kishit dëgjuar më përpara për vendin tonë, përse pranuat pikërisht të garonit për Shqipërinë, kur kam përshtyve mund të ketë patur dhe oferta të tjera? Është kjo një nga magjitë e sportit, ku njerëzit lidhen, ndoshta dhe kur nuk flasin një dëngju, por flasin gjuhën e sportit? Për rast në me Qyres Drugës, të zelësin, është prezident federati, Said Prezreni, предложили нам выступить за Албанию. Если честно, я даже не думал много, сказал, что согласен, так как заочно знал Албанию, албанцев, знал, что это такой же, схожий с нашим народом народ, такой же гордый, мужественный. Поэтому не пожалел, что перешел и выступает за Албанию. Fillimisht, për herë të parë nga prezantoj me Shqipërinë presidenti i federatës tonë dhe unë me të dëgjuar për një propozim të tillë për të përfaqësuar dhe për të luftuar ose për të marrë pjesë në ndeshjet për Shqipërinë, rast më një herë dakord, sepse kisha dëgjuar edhe më përpara për Shqipërinë, dija për burrërinë e tyre, për krenarinë si komb dhe në mënyrë virtuale le të themi e njihja Shqipërinë. Kemi një ngjashmëri, po themi, nga sporti i mundjes, ka qenë një sport vazhdimisht i praktikuar dhe në Shqipëri nuk kanë munguar sukseset. Ke parë talent në Shqipëri, folëm me presidentin edhe për babain tuaj, për para se të futeshim në studio, ai është trajner dhe ndoshta mund ta kemi edhe pjesë të ekipit, nuk e di, presidenti mund na thotë edhe disa fjalë më tepër, por të marrim dhe përgjigjen e Zelimit. Да, отец тоже, у меня тренер с детства, я начал у отца. По сигурисht, имат кайчен, имат кайчен где-то что, с марме мундиен, кады не джасмари. Сходство, не знаю, как сказать. В плане спорта есть какие-то сходства или планы, стратегии и так далее? Можешь говорить? Президент? Окей, каде ти ќе зедим? Я не понял очень хорошо. Есть в чем-то сходство в плане стратегии, как борются? В борьбе это у всех одно сходство. У каждого кто как выбрал стратегию, как стратегия вет, как манера вет, как лоис, это кёш, это не жаш мария. Хорошо, кто был готов, тот и может. Пастай сигуриш, что же варит это на прегатит, я персонал индивидуальный что не. Мы марим до прежде на президенте, мунта кеми, бабай не чемпионит, тренер. Спойлер про дискотин. У нас прея пак пар кнесинча. Akoma përjetoj nga dita djeshme në sot, sepse ne padëm një takim me Kujtarin e Bashkisë, ku ishte një pritje jashtëzakonisht e ngrohtë, një pritje që ka një domethënie shumë të madhe për sportin dhe për sportistët, sepse dje Kujtari i Bashkisë premtoi që kampioni jonë i botës fatmirësisht do ketë një apartament ku nesër do sjellë familjen. Dhe u premtua... Zedin do transferohet në Tiranë? Absolutisht që po, kjo është marveshje dhe kjo është ajo që ka Zelimi ka dëshiruar. Pastaj, për të mos folur për babajnë e ti që është dhe trajnjer Zelimi, një trajnjer që tashmë ne kemi argumentin në krah
Trajnje dhe babaj një kampion i bote, i është na u prëntua që dhe babaj do paiset me në shtetësi shqiptare, kështu që ne do kemi një person që do prodhoj kampion bote, një person që do kontribuoj për të rritë e këti vëndi. Unë jam shumë i njohës kujtetë bashkisë, pra atë që ka bërë me mbështetjen të klubit Tiranës, që është një model për të gjitha klubet, për të gjitha rrethet, një model për të ndjekur, sepse me të vërtet klubi Tiranës ishte po e mban gjallë sportin në Shqipëri, domethënë fatmirësisht dhe fatkesisht. Kështu që këtë sens s'më mbetet tjetër veç se të pres që djemt përveç Zelimit, dua të theksoj që ne kemi dhe Islam Dudaev, që është u shpalli i tretë i Evropës. Dhe medalja e bronzit na ka shpëtuar për më pak se 30 sekonda. Po, kjo është sporti dhe ne jemi detyruar ta pranojmë. Dhe po ashtu edhe Islami do ketë një apartament në Tiranë. Domethënë, kjo është një mesazh për të gjithë ata sportistë, për të gjithë ata të rinj. Shiko, sporti është një derë, është një mundësi e hapur për të gjithë. Dhe unë dua me të madhe ti ftoj ata të bëjnë sport, ti ftoj ata të besojnë, ti ftoj ata të ndrojnë. Sepse me të vërtet, sporti është ai që të bën krenar, sporti është ai që i bashkon njerëzit, pa bindje politike, pa bindje feje, racë apo gjinie. Kështu që sporti është ambasadori më i mirë. Dhe këtë e dëshmoj Zelimi në Beograd, ku mbas triumfit ti, edhe pse ishin në Beograd, kishin mundur djalin e tyre, medalistin e lojë olimpike, ne e mundëm mes Beogradit. Por mbas fitores së Zelimit, kishte një sensibilizim, kishte një duartërokitje. Domthonë jam i egzaltuar për nga mënyra se si jemi pritur, për nga mënyra se si u përcoll ky mesazh. Dhe dua t'i falenderoj gjithë ata shqiptarë, brenda dhe jashtë vendit, duke nisur që nga kryeministri, nga lidera tan politik, që e kanë uruar Zelimin, sepse me të vërtetë ne sportistët i jetojmë për këtë moment. Dhe këtë moment Zelimi na e bëri akoma më të bukur. Ndërkohë, sipas ligjit të sportit do të ketë një shpërblim prej 10 milion lekësh të reja, 100 milion lekë të vjetra, funksionon? Absolutisht funksionon, ka funksionuar, përpos është një kohë që procedura e ministrisë merr për shkak të verifikimit të gjithë procedurës, po që është diçka tashmë e vendosur dhe nuk ka dyshim që sepse është vërtetuar më parë djemë tanë, Zelimi është i fundaj që u shpal medalist le themi, sportistët para Zelimit i kanë marrë shpërblimet, që nuk ka dyshim që shteti i kanë pështetur dhe i mështesi. Zelim, ndërkohë, e marrë me mend si mund të ketë nisur gjithë shka, por do të doja një përshkrim nga ana juaj për fillimet e karrierës, për rrugën që keni ndjekur në perfekcionimin e sportit mundjes, kam përshtyen babai ka qenë një shtysë e madhe, apo jo? Në çfarë moshe e nisët të sport? Da, e oqën, në në që zanimatë së oqën. Po, kam filluar shumë herë që të merë me sportin që prej moshës 7-8 vjeqare, pikrish me mundin e me sportin e mundjes. Dhe në fillimisht më ka... Jam trenuar me timat, pastaj me trenerët e tjerë. Zë zborë në Rësi, po... Fillimisht kam përfajsuar... Komtarin e Rësis, ku kam fituar disa konkurse të tjera... Kup kemire zë zborë në Rësi, atin rëz... Dhe gjithashtu një herë... Në kampionat rajonal. Asë në turnire vëgrëvëll i... Dhe turnire të tjera. I postupil predloženjet. Dhe kështu dhe normalisht e erdi pastaj propozimi për të përfajsuar komtare në Shqiptare. Së mëngli vëgrët të takoj. Dhe mundëm të fitojmë këtë titull jo të vëgrë. Pashu nagradu dhe себя и также и gjithashtu konsiderohet për mua një arritje e madhe edhe për Shqipërinë dhe le të themi një histori dhe ona për bashkët. I gjithë rajoni e ka një formë tradite mundje. Kemi parë edhe kampion të tjerë në botë, rasti i Khabib u bë mjaft komercial
në internet dhe ai tregonte se i vogël ndeshej me Ariun. Është vërtet kjo? Dhe është i tradit? Я не боролся с медведями. Хабиба было, да, есть видео. О, пенсой, что Хабиби дует так это проекта, что мун кет нотер мета, yeah. Чтобы закай один видео. Что это вроде то? То он я, ну, не смерит. Дорого, по подготовке шпаниет, тре на Шипре, ей дум тур проекта хаб, дот кет, эве трансферим ту фамилия стандарт, тут шпарке планификуар. Да, я мне вчера подарили апартаменты, очень рад. Подъе, очень... я шум или умтур. Много значит для меня. Та ну что если модулировал не апартамент, можно будет. Это та не тот тет, не мотивирует порт. Порт марк ту фамилия тиме, порт калюар коме та, порт доста пронартуар не ете. Стере кто на Шипре? Благодарен за такой большой. Это кё, кё рад про мо. Я сигурно, что ты скажешь, что мы мало, а еще мы кзан. Ушими преферуар на Шипре цидир. Много, вот в Албании очень вкусные, да, сейчас. На Шипре, конечно, ушими, все смотрят, да, я. Но сейчас я вышел, еще вот, ты съедешь не прийтюре, но кроме всего, готовим традиционали шиптарим причин. Ке визитуар вënде туристике, або ка чен e gjitha спорт дhe интани, дhe чфар ке дëшир? Të shohësh po themi në ditët ose javët në vijim. Po si shalim, da, gori, oqen kresu. Po, sigurisht kemi qënë në malet qiptare, janë të bukur, të mdenjë. Gori e të sila në dajo të tibi energiju. Dhe malet në vetë vete janë forcë, energji, tjep, frëmzim dhe forcë. Kujtojnë dhe shtupin malet në Shqipëri? Да, да, да. Потом у нас тоже. Это не кем где-то что мали там да. Хорошо. Да натура и рихтенат. Так они пьют пак на серьезе, да, да, профессорин, на то, что дичка про амбиент это стервитис задим, кейчан комод, куи стервитур, да, посадят марин до опиньоны. Президенты федерации. Условия нам, все условия создал нас президент федерации, сделал место, где жить, кушать, кушать, тренироваться. Не, мушехами, да и где-то что, тройнохами, ян, тмира. А правда, тут, тут филиндрой президент федерации, да, своей семьи, кто верит, поддерживает, и юстификоин, это кто фиторе. Президент шфолюр гjithмон për kushtet e sportizve e bëjnë në bon sens këtë pyetje. Zedim, po thot, fjallët mira, mund bëhet më tepër, ka plane për diçka të tjilë? Unë e përmendë edhe pak më parë që punë që bashkia dhe klubi Tiranës ka bërë është për të falenderuar, po kjo nuk është mjaftueshme, sepse ne dum të hapim palestra të tjera, kemi nevojë për palestra të tjera. Dhe një nga bisedat që kishim me kujtani bashkisë ishte një premtim për një qendër, qendër olimpike për mundjen dhe kjo është një premtim që shpresoj ta realizojmë. Ku ajo u dakordsua me faktin që ne mund të flasim shumë për sportin, po ne duhet të bëjmë terrene që këta tri mos na higin. Dhe misioni dhe detyra jonë morale ka qenë që djemve të ja bëjmë rrugtimin sa më të lehtë. Ne aktualisht kemi një palestër të ekipit kombëtar që është tek Parku Olimpik. Kështu që është një palestër model dhe themi, sepse ne nuk kemi pas më përpara. Dhe këtë dhe kjo vlen për tu vlerësuar dhe falendëruar ata që janë marrë me këtë pjesë. Kemi palestrat e klubit Tiranës që u rinovuan vitin e kaluar. Domethënë, po bëhet një punë, dhe fakti që kjo punë e ka justifikuar me medaljet e fundit, po flas për gjitha sportet, tashmë me zelimin është një këmbanë, një mesazh për më tepër, për më shumë, sepse me të vërtetë unë jam i bindur që shteti ka mundësi të bëjë shumë më shumë se kaq. Kështu që kjo mbetet për të parë dhe për shpresuar që terrenet
sportive duhet shtohen sepse është e vetmja mënyrë që ne të kemi sukses. Pa terrene, pa ambiente, ne nuk mund pretendojmë dhe nuk mund synojmë. Baza materiale është edhe një pjesë e rëndësishme. Absolutisht, gjëja kryesore, piknisja e çdo misioni. Kështu që mirë, unë për relaksim kam edhe disa pyetje për Zelimin, për jetën këtu. Zelim, ke mësuar shqip? Da, zna, para slova. Po, dinja dhe fjallë. Mosht, po zdrowet, kak dhe vas pasit, spasibo. Dabaj. Si ishte edhe një përtimit? Shqip, Albania. Di që të përshëndejë të jem, të falenderoj. Mund në thuash disa prej fjallëve, dua. Sirë, mirë, që bone. Okej, që nga dhe Tironës për më tivër. Zelim, po flejë ndë me titullin kampion, apo flejë vetën të një? Ky ka dhe medalin, po si duket ka rrugë dhe në zirë. Medalisti me. Okej, kemi dhe... E shumë medalë së bëjë. Medalin? Po, marrë dhe medalin me vetëm. Pra ti flejë me këto, këtë ditë. Okej. Edhe diçka e veçantë për titullin president? Po, Zelim? E, në shploni, në radëm, lëgjatë. Sigurisht jo në krevat me mua, po e që ja i kam aty afer. President, shojmë që veçanti është edhe titulli brezi, pra që jepet, është diçka e rejtë në sportin e mundjes? Është një risi, le themi, vitet e fundit. Edhe kjo për të daluar kampionin nga medalistës, sepse podiumi ka tashmë 4 medalistë, po ripi bënë të diferencën. Dhe fatmesisht ne kemi një tijë sot. Për herë të parë një sujnë e sporti shqiptarë, edhe kjo është nga ta ripat e vërtet të një kampionit bote që ka vetëm një, dhe nuk ka tjerë më bramë. Vjenë 2-3-shi... Nga boksi që ka disa federata e kështu në rrë. E tjerë, e tjerë. Mirë, Zelim, hapi radhës, ku do të shojmë të garosh, dhe këtu është pyetja e fundit. Së le dëshi stremim si me olimpiske me gëmë. Hapi tjetër sigurisht, ne synojmë që të arrim në lorat olimpike. Mire bujtë takë gjë, në dhe atëstajat suaj titull. Dhe në kampionatin tjetër botëror, dëshirojmë që të mbrojmë këtë titull. Tani, kur kisha Luisa Gegën në studio, më tha do të asjel medalje në artë dhe soli. Ti do asjelësh medalje tjetër të artë nga lërat olimpike? Luisa Gegën është atletja jonë në stil në vrapim. Pas të rajës, dhele, që është... Do mundohem të bëjë gjithë gjithë që është. Në forcët e mija që asjelim një medalje tjetër të artë. Okej, për do në premtosh. Inshallah. Inshallah. Ok, mirë. Do të kalojmë falenderit të dyve. President, falenderit shumë që ishë në studio. Kënaqësia ishte e jona. Falenderit për iniciativën dhe që na bët krenar aq më tepër, si që thate dhe ju në Beograd, ku kënaqemi dyfish.